Jeremia, kapitulli 20. Pashuri, biri i Merit, prit dhe shefi kryintendenteve në shtëpinë e Zotit, dëgjoi Jeremian që profetizonte këtë gjëra. Atëherë Pashuri rrau profetin Jeremia dhe futi në burgun që ndodhej në portën e sipërme të Benjaminit pranë shtëpisë së Zotit. Të nesërmen Pashuri e nxori nga burgu Jeremian. Jeremia i tha: Zoti nuk të quan më Pashur, por Magor Misabib, sepse kështu thot Zoti. Ja, unë do të të braktis ty dhe tër miqtë tu në dorë të të merrit. Ata do të bien nga shpata armiqve të tyre dhe sytë tu kanë për ta parë. Do t'a jap të Judën në duar të mbretit të Babilonis, që do t'i qënë në robëri në Babiloni dhe do t'i godas me shpatë. Përveç kësaj tër pasurit e këti qyteti, tër prodhimin e mundit të ti dhe të gjitha sendet e ti të çmuara, po, do t'i jap tër thesaret e mbretërve të Judës në dorë të armiqve të tyre që do t'i plaçkisin, do t'i marrin dhe do t'i qënë në Babiloni. Dhe ti, Pashur, dhe tër ata që banojnë në shtëpinë tënde, do të shkoni në robëri. Do të shkosh në Babiloni, aty ke për të vdekur dhe aty ke për të varrosur, ti dhe tër miqtë tu të cilve u ke profetizuar gënjeshtra. Ti më ke bindur, o Zot, dhe unë lash veten të bindem. Ti je më i fortë se unë dhe fitove. Jam bërë objekt talljesh çdo ditë, kush do tallet me mua. Sepse sa herë që flas, unë mbërtas dhe shpall, dhumë dhe plaçkitje. Po, fjala e Zotit është për mua një shkak turpi dhe tallje çdo ditë. Atëherë unë thash: Nuk do ta përmend më dhe nuk do të flas më me emër të Ti. Por fjala e Ti ishte në zemrën time si një zjarr flakërues, i mbyllur në kockat e mia. Përpiqesha ta përmbaja, por nuk mundesha. Dëgjoja shpifjet e shumë vetave, të merr rreth e qark. Paditeni dhe do ta padisin. Tërë ata me të cilët jetoja në paqe prisin që unë të pengohesha dhe thoshin: Ndofta do të bindet, kështu ne do të kemi e përsi mbi të dhe do të akmerremi kundër ti. Për Zoti është me mua si një hero i fuqishëm. Prandaj ndjekësit e mi do të pengohen dhe nuk do të kene përsi. Do të turpërohen me të madhe, sepse nuk do t'ja dalin ban. Turpi i tyre do të jeti përjetshëm dhe nuk do të harrohet. Por ti, o Zoti ushtrive, që provon të drejtin dhe jeton mendin dhe zemrën, tregom akmarrjen tënde mbi ta, sepse ty të kam besuar çështjen time. Këndojni Zotit, lëvdoni Zotin, sepse ka çliruar jetën e nevojtarit nga dora e keqbërësve. Mallkuar qoftë dita në të cilën linda, mos qoftë e bekuar dita në të cilën nëna ime më lindi. Mallkuar qoftë njeriu që i shpuri lajmin atit tim duke thënë: Të ka lindur një birë mashkull, gjë që e mbushi me gëzim. Qoftë ai njeriu si qytetet që Zoti ka shkatërruar pa kurfar keqardhjeje. Dëgjoftë klithme në mëngjes dhe zhurmat e luftës në mesditë, sepse nuk më kanë bërë të vdes në bark të nënës. Kështu nëna ime do të ishte barri im dhe barku i saj ngarkuar për gjithnjë. Pse kam dalë nga barku i nënës? Për të parë vuajtje, dhembje dhe për t'i mbaruar ditët e mia me turp?